me shumë knejsi në krah të zonjës Vjollca, bashkë me ju shojmë recetat e sot me mirë mëgjes, zonja Vjollca. Mirë mëgjes, ju përshëndesim të gjithëve, mirë se erdhët në emisionin tonë dhe ju bëfës mirë e kafe që pëpimi. Ah, lumë si ju, aty në rehatin tuaj sa qefë është në mëgjes. Apo qaj me atë kekun që bëmë dje. Pun për ju, e dini ju. Sot do të bëjmë një sufle me presh me bukët e thata që kemi në shpi. Kur thua sufle, zonja Vjollca, pa bën zemra bam. Se? E jo çokolata që shkrin. Aha, që ku i qkon mundja kësaj. Ku ka malë të mbledh shpi në kalamaj të anti. A ty të ëmble. Po me presh, po ti ja që ja. Mbël vetë sa nuk ke nevoj të mbërsash më. Të duaj shumë. Faleminderit. Do të atë kuptojnë dhe gjithë që unë këtë vajzë duaj shumë. Mos të thimë më këshu, se filloj e emocionohem, edhe zdi që a them. Filloj me qakë, apo një. Atëherë, për bërësit për të realizuar këtë recet, a duhet një lukë gjallë njëherë që të luem këtë tavën. Pastaj, për këtë tavë, duhen 6 copa tuli. Unë në fakt, s'kisha bukë të thatë, as këtu, as në shpi, po mora një pako tost dhe komplet pakoja tosti do të përfundoj këtu. I hoqa në minimum pjesët e koreve, kam betur qik e lash qëllimisht që mos më zbutet shumë, dhe e kam gati për të vendosur si bazë në tepsi. Këtu kam 1 kg presh, e kam prerë në mënyrë diagonale hollë, shumë hollë, 1-2 mm trashësia, dhe e kam vendosur këtu duke u hedhur edhe pak ujë me kapak në një temperaturë të ullët. Kam hedhur shumë fare pak krip dhe këtu ka vetëm 2 lugë vaj. Do t'i hedhë edhe 1 lugë gjalp. Do t'ja kisha hedhur dhe më përpara, po që ta shikoni t'ju. Ja. Edhe 1 lugë gjalp dhe i ka urdisë së bashku. Do t'më duhet për këtë recet 4 kokra vezë. Më duhet këtu në 100-150 gram djathë pice, po të një cilësie të mirë. Këtu kam dhe një 3-4 lugë djathë parmigjan. Mund ka boni dhe vetëm e djathën e picës, dhe këtu nuk hedhim as krip, as një gjë, vetëm do të hedhim nga qumshi grifolate. Sa mirë. Ja u spjegon më mirë Katerina, cilësin e këti qumshi. Qumë është 100% italian, të cilin e gjeni në çdo big market, duke qenë se është ekskluzivitet i këti rrjeti, pikërisht kjo qumë është italian. E kanë sjellë në Shqipëri si një prej qumështëve më cilësor dhe vjen në dy paketime, blu dhe të kush, njëri 3.5%, tjetëri 1.6%. Në këtë rast kemi atë pjesërisht të skremuar, 1.6% yndyrë. Është fantastik edhe në shije. Këtu tani do të hedhë dhe fare pak krip, në qik e kam hedhur, pak, krip, edhe në qik piper të zi të freskit. Dhe i fikim për arsye se është gatuar mjaftushëm preshin. Nuk mund të vendosim preshin pa gatuarë. E largojmë këtu. Dhe në një tas të lutem, Katerina, po, një tas. Po, të madhë? Po, mesatar, nga tot mesatarë. Po, këtu, do të thujem 4 kokra vezë. Në ekran, dieta. Ndërkohë, do doja të sillja pak edhe grafikën, ata sillim tani zonja Vjollca. E shohim pak sepse është fillimi dhe mirë është të prezantohemi sa po të na jepet mundësia. Në këtë rast është koha e duhur të shohim së bashku të gjithë përbërësit e recetës së parë. Sufle me presh na duhet 1 kg presh, pak vaj ulliri, gjalp, 150 g djath pice, 30 g parmigiano, 4 vezë. Kemi gjithashtu 500 ml qumësht, krip piper të zi,
armoskat dhe buke ftohtë. Të gjitha këto do të përfundojnë në një tavë dhe keni për të parë se çdo hani, një shijer shumë të mirë, duke sistemuar dhe kjo është gjysmë ricikluese kjo recetë. Tani i rrahim vezët. Yndyrë nuk hedhim, yndyra është mjaftueshëm këtu. Pak krip, pak piper, pra i hoqëm këto të gjitha, çikar muskat, i ke dhënë preshit një perimeje testinës. Testinës, sigurisht. I ke dhënë zbukurim të paparqë tek emri i recetës. Po me siguri edhe në fund, kur ta shohim në tavë, duhet jetë shumë e bukur dhe e shijshme. Shpresoj. Ja. Firmën e vini ju gjithmonë. I marrim këto që nuk duhen. Më sidhe një garusht me që ja aty të luta. Po. Cilën dëshiron nga këto? Këtu është ti. Ja, këta se mos është më praktikë. Këtu tani një garusht, nga këtë që umë shime vez, dhe ta hedhë këtu. Edhe pak. Tjetër në lë. Mos nga pengon kjo për të parë, të lëmë këtë. Po mendoja të merja edhe këto. Ja, hiqe, hiqe, nëse hiqe. Nuk të duan. Ke varuar punë me të gjitha. Në rregull. Tani marrim fetat e bukës dhe i vendosim. Ja. Do bëhet kështu si shtresë, ë? Po. Perfekt. Ku të duash ti çaj? Në rregull. Jemi në rregull, po. Të shohim së bashku se si do tjetë që të përdorim për drekën e ditës edhe bukën e djeshme që normalisht është ftohur, zgjedhim të blim një bukë të re në mëngjes, atë të djeshme pse ta hedhim, pse ta qojmë dëmë. Ja, ka të lira, unë falë Katarina, ka të lira se do bymehen këto të gjitha, do bymehen një qikë. Vazhdo fort. Ose vrit mendjen, sa ajo është më e rëndësishme nga çdo gjë tjetër. E, në fakt në këtu përgatimin jemi, se mos mendojnë në ambisa që mos ta ndërpresur bisedën. Jo, më i shpirtë. Oh. Ne, ajo është kryesorja, ajo duhet mos humbasim asgjë, se po e humbëm, ç'do të bëni pastaj? Do thoni ç'a duhet i ketë hedhur këtu edhe hidhet pyetje. Diskutim. Po e bëm pak a shumë si pasticho, në shtresa. Tani ti quaj si të duash. Vërë emrin si të duash. Vërë emra sa të duash. Unë i kam vënë veç një emër. Po dhe këto pastiche. Në tavë shumë e shtresa pastiche më pëlqen. Vjen nga fjala past, që do të thotë makarona. A, në rregull. Shumë që përëndaj këtu s'kemi makarona. Po, këtë drejtë. Edhe... E mirë, se ndoshta më shkoj mendja për pak pastiche. Po ashtu do prit. Ashtu do pritet, ti ke të drejtë këtë që ne kur ta servirim kjo do të jetë në pamje të jashtme si një pastiche vërtet. Ndërkohë buka merr dhe qumshtin, merr dhe vezën. Ja, do të hedhim këtu gjysmën e sasisë. Këtë mund ta lësh edhe me një shtresë, kaq sa ç'është, por mund ta bësh edhe me dy shtresa. I hapim duke mbuluar komplet sipërfaqen e bukës. Ja. Në shtëpi nuk duhet hedhur asgjë. Patjetër. Aq më tepër buka, absolutisht asgjë. Unë të paktën me këtë teorie. Tani që jam plakur, kuptohet, se kur kam qenë me erës, kam qenë kështu. Tani ka funi kujtohesh. Bën më mirë ekonominë në shtëpi. Po, sigurisht. Tani, këtu kemi i bashkova të dy djathrat, dhe parmigianin edhe djathin e picës. I bashkoj së bashku dhe do të hedh
Ta mbuloj komplet sipërfaqen këtu me djath. Sa bukur, kombinim shumë I mirë. Do shkrin dhe do bëhet... Yndyra përveç dy lugë që hodhëm në fillim, më falni se më derdhë një qik. Ja. Në kuzhinë gjithmonë bëhet rëmuj. Dhe unë jam e daluar. Nuk kam thënë ndonjëherë që jam kështu. Për rëmuj kuzhinë jam mbaj kampion. Vendi I parë. Po. Mirë. Ja ku jemi duke përgatitur. Sidomos kur jam me ngutë. Me presh. Po mirë, atë ajo dihet për gjithë, është taksative, po tani vazhdojmë këtu pjesën tjetër. Je edhe në transmetim direkt, kështu që po. Ha, hajde një njëherë ju që po shini nga shtëpia, provojeni. Po, mund të vini, janë të mirë se ardhur. Kur të dëshirojnë këtu. Ja. Këtë të bëj këtu kështu. Këto, ja këto. Këtë vëndin këtu e duaj që këtë lirë. E leshë të vjoj kjekja, apo? E lashtë po sa qërishtë. E, po. Tani e mbuloj për sëri me djathë. Ja, pas ka marrë jo, me kemi pjesën tjetër të... Do jetë në pjesën e si për me kjo? Më vuton, Katerina, më vuton. Ti, e di unë kë halën ti. Kë halën që I ra djathi dhe ju prish performanca. Po sa e vret, mëndjen më zënja vjollëta. Po ajo në fund ka përdalë aq e mirë, aq e bukur, aq e shijshme. Nuk e diskutoj unë shijen e kësaj. Sa do ta harrojmë atë pjesë. Tani, shtresat, dy është maksimumi, po mund të bëhet edhe me një. Edhe me një shtres. Gjithmonë, fundin duke e mbyllur me presh. Perfekt. E një trajtësojmë të gjithën dhe ja ku po vjen drejt fundit receta e parë. E di pëse se mu dukë si shumë djathë dhe është së poja hedhë gjithë. Ska ishë djathë I mirë është? I mirë është, I mirë, po. Po të kalohet në... Si do bëhet kjo? Në fakt, ishte edhe shumë e thjeshtë. Ska. Se përveç prishit që gatove, nuk u gatua në një gjithë tjetër. Absolutisht, thjeshtësia është zero. Ajë, më falë, vështërësia është zero. Kësaj recete? Është zero. Këtë mund të bëjë dhe një vajzë në klasë të tretë. Të tretë. Mbi 10 vjeqë, po. Këtë kaluar 10 vjeqë, bashkë me nënën e saj, me gjyshën. Mund të përgatisim. Po, ma ti mund të jetë gatimi pari saj. Êshtë ide e mirë. Pse jo? Për ti përfshirë vajzat në kuzhinë. Po. Se hidhen diskutime tani për këto gocat e reja që nuk din të gatuaj, nuk din të bëjnë një punë shpije. Por nuk ka problem, nuk është, gjithë kemi ditur, edhe unë s'kam ditur, kam suar shumë vonë, po është puna që të gjithë këtu dhe dërzohë. Tani, atë broken e kisha shumë kolaj. Ta sjellon direkt. Ma e për këtu. Ja, ku është. Mund të bëjmë edhe me garusht këtë punë. Gjithmonë, këtu ke hapsira që lashun, bosh, edhe më qumështin. Ja. Edhe këtej që nga anët. Edhe e thith veta jo. Sa e mirë. Besoj dhe kjo do marrë atë trashtin e saj, do gatuhet, mirë e mirë. Shiko, këtu raporti qumësht vez, është njësoj si kur kemi bërë atë mbëlsirën Kosovës që është kajmaqin, që është si qumështar. Raporti është fix për një kile qumësht të kokra vez. Dhe kjo do të bëjtë si një trupi vetëm plus këtyre prejshve, djathit, qëfar ka. Të duhet jetë? Mund të sjellim grafikën në këtë moment? Po, pa tjetë. Sëmse ne mbaruam procesin, kështu që mund të shohim edhe një herë tjetër të gjithë përbërësit, si një përmbledhje, ja ku e kemi. Edhe, si që patë në një recet kaq të shpejtë, të thjeshtë dhe ekonomike, do t'ju duhen vetëm kaq përbërës, mund t'ju merë një shënim dhe përgatisni kur të dëshironim. Suflem dhe presh. Ju duhen 1 kg presh. Pak vaj ulliri,
gjalp, 150 gram djath pizza. Ju duhet gjithashtu 30 gram parmigiano. 4 vez. 500 ml qumësht. Krip. Piper të zi. Armoskat dhe buke ftoht. Përfundon këtu receta. Dhe mund t'ju tregoj një sekret? Po, sigurisht. Që vlera e gjithë kësaj tave nuk i kalon 500 lekë, është më poshtë se 500 lekë. Për gjithë familjen me 500 lekë e bë drekën mbaruat. Jo 500 lekë. Të vjetra. Të reja. Të reja, po pra. Po pra. Se është qumshti, është veza, jo për një moment do ktheva. Djathi, po është gjithë familja me 500. Unë qumshin e pjesoj për dy, nëse kam blerë një po, karton. Po, se kjo është gjysma kishe po, në përdorim. Po, unë e pjesoj për dy. Dhe parmigjani, nëse është ajo plaka 300 ca lekë, unë e pjesoj për tre. Më kupton? Po. Dhe me pjesimet që bëju, kilja e preshit, ju e dini se sa është, dhe një lugë gjalp të gjithë janë të llogaritura dhe janë më pak se 500. E pra, duhet të jetë më pak, edhe unë kështu mendoj. Po pra, shumë më pak. Mm-hmm. Po me 500 lekë. Të kesh drekën për gjithë familjen është super ekonomike. Mund ta shkurtosh të mungazhe darkë edhe në drekë. Vakte. Mëgjes, nuk do rekomandoja presh për mëgjes, po është shumë e këndshme dhe shumë e mirë. Ta marrë ta vënë furrë? Në ta vësh në furrë. Ja, ku është. Momenti, në furrë në temperaturën 180 gradë, gjithmonë që kemi vezë, 180 gradë që është në regullë, ta lëm për 25-30 minuta, deri sa ajo të marri një ngjyrë të kuqërrem të bukur, sigurisht do rrisi dhe pak volumin. Përfundoj këtu. Kaq ishte. Kaq ishte receta e parë. Për të dytën do bëjmë ndonjë gjë ne? Jo, jo. Jo, në rregull. Kur të hyjmë është momenti i duhur. Bukur shumë. Atëherë shkojmë tek ofertat e BC TV-s. Është momenti i ofertave, më pas rikthehemi për recetën e dytë. Qëndroni me ne këtu në Rreze Dielli.